Onorevole Metsola, 562 voti. Roberta Metsola është rizgjedhur të martën si presidente e Parlamentit Europian për një mandat 2 vite e gjysma. Metsola nga Partia Popullore Europiane, e cila mori detyrën në janar të vitit 2022, u përball vetëm me një kundërshtar nga e majta. Ajo mori 562 vota nga 720 në total, duke e siguruar rizgjedhjen që në raundin e parë. Metsola ka thënë se sfidat që e presin Europën kërkojnë një udhëheqje të fortë. Dua të ndihmoj për të kapërcyer bëshllëqet e mbetura midis asaj që njerëzit presin nga Europa dhe asaj që ne mund të ofrojmë. Sfidat që na vijnë do të kërkojnë udhëheqje të fortë, deklaroi ajo. Presidenten e rizgjedhur të Parlamentit Europian e ka uruar edhe kryeministri Edi Rama nëpërmjet një statusi në platformën X. Votimin me 562 vota i e cilsoi si dëshmi e leadershipit dhe vizionit të saj. Urimet e ngrohta Roberta Metsolës për zgjedhjen e saj si presidente e Parlamentit Evropian. Rikonfirmimi i besimit nga Shtëpia Evropiane e Demokracisë me një votim të jashtëzakonshëm prej 562 votash. Dhe kjo është një dëshmi e leadershipit të saj të besueshëm, energjisë dhe vizionit të kryet të një prej institucioneve kyçe të Bashkimit Evropian në këto kohë sfiduese për të gjithë. Kryeministri Edi Rama shtoi se rizgjedhja e Metsolës është një lajm i mirë jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për rajonin.